Plumi ka qenë zotni i burr. Nga është me origjinë? Me origjinë është në fshatin Shumëri i Krujës. Pa? Është vendos këtu me banim ka vite, shumë vite. Ka pas një familje shumë paktën për ne, nga që njohim. Të mirë, vetë ka qenë shumë i mirë. Ku punonte, me çfarë merrej? Ai punonte rroje tek makinat, varrez makinash. Të tregu makinave. Po të tregu makinave, bravo. Ai ka fëmijë Plumbi. Si janë fëmijët e tij? Siç se ju i njihni familjarisht. Atëherë ai ka dy çunë, dy vajza. Po. Një nga vajzat e ka djalin. Është i martuar. Ju jeni Krushku. Po. Ne e njohim për familje shumë mirë. S'kemi pas asnjë lloj dyshimi për shembull se çfarë konfliktesh kanë në shtëpi. Kur e morët vesh ju që është dukur, ju thanë këto? Po, për zhduken, ka rreth 2 javë që në kanë thanë. Si ju thanë? Që nuk ka në shtëpi. Ka humur. Dhe vetëm kaqë. U interesoshim, pyqim nëse në gjetura ka në shenje, ka në fjallë në kun. Absolutisht. Më vonë kemi morë vesh që është gjetë makina në dikun të pakorinia që është ajo. Vetëm kaqë. Nësa sot, në njoftun që është gjetur. Juve e njihni vajzën 19 vjeçare, se jeni familjar me ta. Si ishte vajza? Dëgjoj. Nuk duhet futem në këto çështje, se këto janë çështje personale, familjare. Ajo vajza nuk më do të një pulë, jo njëri. Mendoni se ka qenë edhe persona të tjerë të përfshirë? A nuk di gjë. Po derisa nuk kushtet. Po mirë, vajza 19 vjeçare ka pranuar dhe ju e njihni. Si e njihni këtë vajzë studente? Më gjatë se e ka pranuar ajo. Nuk di që them, sepse ato e në qështit të mrenç me ato. Vajza ka qenë vajzë shumë e mirë, studente, vajzë respektuar, nuk shkon në një fare që ajo të aboj këtë veprim, absolutisht. A kishin konflikt për këtë fejesin e dytë që do të bënin me vajzën? Nuk kam informacion fare se do fejo është vajza. Nuk kemi asnjë lloj informacioni që ka pas konflikt që vajza do të fejohet. Jo, absolutisht jo. Absolutisht jo. Ka ndodhë kjo të shi, ja ka nënë vajzës, nështë të kutiu, vetëm ata e dinë. Mendoni që ishte vetë me vajza në këtë, apo ja? Dhe gja, ta janë kytje që nuk më takër mua, sepse do t'jesh okular. Dëshmitar. Dëshmitar aty që ta shukë. Nuk mund të krijojmë iluzione. Nuk krijojmë iluzione për këtë punë. Ata e dinë vetëm familjarët e vetë dhe punë e shtetit, do më thonë. Faleminderit. Kalofshi mirë.